Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me magazinën informative Imazhi i ditës në RTK. Fillimisht krye lajmërimet. Gjykata speciale mban seancë ndaj ish krerëve të UÇK-s, diskutohet nxjerrja e materialeve dhe dorëzimi i tyre nga prokuroria tek avokatët. Kuvendi i Kosovës dështoi edhe sot votimin e tre marrëveshjeve ndërkombëtare, ndërkohë që shkarkoi edhe një bord. Ministri punëve të brendshme Xhelal Sfesla dorëzoi në hetuesi të gjeturat për auditorin për ministrin në vitin 2020. Po vazhdon në Hag konferenca e 6 statusore ndaj ish-krerëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës që po akuzohen për krime lufte nga gjykata speciale. Në pikat e para të diskutimit ka qenë nxjerrja e materialeve dhe dorëzimi i tyre nga prokuroria tek avokatët. Këta të fundit kanë pasur një numër të madh ankesash dhe kanë kritikuar prokurorinë se po tërhiqet nga fatet që veti kishte përcaktuar më herët në mënyrë që gjykimi të nisë sa më shpejt. Mbrojtja ka argumentuar se krerët e UÇK-s janë në paraburgim, andaj zyra e prokurorit të specializuar duhet të lëviz më shpejt në punën e saj. Në këtë seancë po diskutohet edhe për përkthimet e materialeve, hetimet e mbrojtjes dhe mundësinë se kur mund të nisë procesi gjyqësor. Mosnjohja e Kosovës nga 5 vende të Bashkimit Evropian paraqet rrezik për sigurinë e vetbëjes. Kështu u tha në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme dhe Diaspor, teksa u kërkua unitet politik dhe plan strategjik kombëtar në përfaqësimin e Kosovës jashtë vendit. Mosnjohja e Kosovës nga 5 vende të Bashkimit Evropian paraqet rrezik për vetë sigurinë e Unionit. Kështu u tha në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme dhe Diaspor, ku u kërkua unitet politik dhe plan strategjik kombëtar në përfaqësimin e Kosovës jashtë vendit. Kryetari i Komisionit Hakia Bazi tha se procesi i hapur i dialogut ka krijuar justifikimin e 5 shteteve anëtare të BE-s që të shtyejnë njohjen e Kosovës. Procesi i hapur i dialogut, spaku në opinionin tim, ka kriju një farë lloj justifikimi për të shtetet që presin përfundimin e dialogut me Serbinë që të bëhet njohja formale e pavarësisë. Për njëjtën kohë, duhet falendëruar shumicën prej tyre, prej tyre 5-ve, që nuk e kanë bllokuar Kosovën në shumë procese të rëndësishme. Sipas opozitarëve, mosnjohja e Kosovës nga 5 vendet anëtare të BE-s po i shkakton probleme të mëdha në shumë procese vendit. Megjithatë, veç ideve se si mund të punohet me këto shtete, deputetët e opozitës patën kritika dhe për shefën e diplomacisë kosovare Donika Gërvala. E vetëm jam një që një mundë me pas kontakte dhe takime me ta është për mes komisione pomologe ose grupeve të miqësisë. Po mu kom që ditë të nësërtor njës përfaqësues të politikave të jashtme në shumë epokë se gabime të pjesërisht të mëshme. Ti drejtojmë këtij grupit për ulëmtime, ti thirrim krejt këta oponentit edhe këto organizatat që merren me dialogun edhe që kanë shoqje, edhe mundem me bërë një strategji të përbashkët edhe si komision. Në mbledhjen e Komisionit për Punë të Jashtme dhe Diaspor, u fol edhe për 56 grupet e miqësisë që do të shërbejnë për takime me grupet parlamentare të vendeve të tjera. Spanja, Greqia, Qipro, Slovakia dhe Rumania janë 5 shtetet e BE-s që nuk e ka njohur ende Kosovën shtet. Kuvendi i Kosovës ka dështuar të miratoj tre marrëveshje ndërkombëtare të cilat në mungesë korumi nuk u miratuan as në seancën e javës së kaluar. Edhe në këtë seancë, pozitë e opozitë kanë replikuar ashpër gjatë diskutimit për pikat e lartë përmendura. Ndërkohë me pjesëmarrje të deputetëve të pozitës me 62 vota për, asnjë kundër dhe pa asnjë abstenim, Kuvendi i Kosovës ka shkarkuar bordin e autoritetit regulativ të Hekurudhave. Me replika e kundër replika u zhvillua seanca plenare e Kuvendit të Kosovës. Në mungesë kuorumi, ligjvënësit dështuan të votojnë marrëveshjen mes Kosovës dhe qeverisë së Dukatës së Madhe të Luksemburgut për programin për mbështetje shëndetësore. Ministri i Financave Hekuran Murati kërkoi mbështetje për këtë projekt ligj, i cili sipas tij do të ndikojë në ngritjen e cilësisë së shërbimeve dhe shtimit të kapaciteteve të institucioneve shëndetësore. Përpas financimit direkt të vaksinave dhe procesit të vaksinimit, ky financim shtes
pra mundson po ashtu që të rimbursohet buxheti i Republikës Kosovës edhe për shtesat e punëtorëve shëndetësor publik. Marveshja ndërkombëtare propozuar nga ministri Murati mori mbështetje nga grupi parlamentari majorancës, duke u cilësuar si shumë i nevojshëm. Komisioni vlersoi se projekti ligji ka rëndësi të madhe për përkrahjet sistemit shëndetësor të Kosovës dhe i rekomandon kuvendit miratimin e tij. Mirë po, partia më e madhe opozitare, PDK, nuk ofroi mbështetje. Në arsyetimin e Bedri Hamzës nga ky subjekt politik, thuhet se me këto marrëveshje do të rritet borxhi publik, për çka kërkoi sqarim. Nëse rritet borxhi publik, mrena një viti, 500 milion euro, rreth gjysmë miliardi, po sigurisht kjo mundet me pas impakt edhe në rritjen ekonomike të vendit. Mi po çka ndodh mas 3 vjetve, çka ndodh mas 4 vjetve. Marrëveshja mes Kosovës dhe qeverisë edukatës së madhe të Luksemburgut nuk u përkra as nga AK. A është ky program në kornizat buxhetore, a është ky program diçka që e lehtëson apo është një program i cili e jep peshë dhe barrë më të madhe buxhetit konsoliduar? Sipas ministrit Murati, me këtë marrëveshje nuk rritet borxhi publik, por kontributet. Nuk qëndron, është vetëm pretekst për të arsytu para qytetarve për mosvotimin e këtyre marrëveshjeve. Përplasje mes ligjvënësve pati edhe për tenderet e sistemit informativ shëndetësor. Tenderat për realizimin e sistemit informativ shëndetësor i kanë marrë familjart e ish-kryetarit juve dhe akterve që janë antarët kryesis, partiz, demokratike të Kosovës. Ministri që ka kërku auditimin e sisit ka qenë Oran Ismaili. Raportin auditimit e kemi diskutu të në kuvend. Dhe nëse e din, Zoti Mirsad, që është dikush me emër, me mbi emër, i akuzun për sishin, urnoj edhe thuje me emër dhe me mbi emër. Mos u frikso. Kuvendi dështoi të miratoj edhe marveshjen me Bankën Evropiane për ndërtimin e kurudhës në munges kuorumi, pike cila është shtyrë për më vonë. Në munges votash nuk kaloi as projekt ligji për ratifikimin e marveshjes së bashkëpunimit ndërmjet Ministrisë Arsimit dhe Agjencisë Austriake për Zhvillim, për zbatimin e projektit, hulumtimi dhe shkencat e aplikuara në arsimin e lartë Heras Plus. Ndërkohë, vetëm me pjesëmarrje të deputetëve të opozitës me 62 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi i Kosovës ka shkarkuar bordin e autoritetit regulativ të hekurudhave. Me çrast janë shkarkuar kryesuesi i bordit e autoritetit regulativ të hekurudhave Arsim Berisha dhe antarët Gzim Qerimi, Shkumbin Hyseni dhe Elmi Ahmeti. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës nga sot e deri pas nesër do të jetë i hapur për mërgjimtarët të cilët kanë ardhur për pushime në vend për ta vizituar dhe njohur për së afërmi me punën e legislativit. Sot në hapje ishte një numër i bashkatvetarëve që vizituan institucionin më të lartë legislativ të vendit. Bajram Kabashi tha se për shkak të rrethanave në Kosovë ishte detyruar të mërgonte për një jetë më të mirë. Sot kur ai po qëndron në Kosovë, vizitoi ndërtesën e institucionit më të lartë legislativ, pasi kuvendi hapi dyert për bashkëdhëtarët të cilët dëshirojnë ta vizitojnë. Menimi im ishte që ta shfrytëzoja hapjen e kuvendit për mërgjimtarët, që edhe ne si një pjesë në një farë mënyrë e harruar e botës sonë, e botës shqiptare, të themi si jemi gjallë dhe se edhe ne mendojmë për vendin tonë. Kurse Dafina Berisha, e cila jeton në Hamburg e që është kandidate për zgjedhjet parlamentare në Gjermani, tha se qeveria e re është më organizuar dhe angazhuar në proceset politike. Shumë mirë po më duket parlamenti i Kosovës, asnjëherë jam kon, është para herë edhe po më duket shumë i mirë. Qeveria e re po më duket se është shumë organizuar, janë shumë angazhuar. Kurse një tjetër bashkëdhëtar shtoi se Kosova është në një proces zhvillimi. Jemi ardhur në Kosovë për një projekt dhe e patëm mundësinë për me vizitu parlamentin e Kosovës. Shumë mirë, vizita ke shumë e mirë. Mirë e shpjeguar dhe aspektet historike kanë qenë në dhamër të vizitës, kështu që shumë në ka pëlqyer. Kuvendi për 3 ditë më radh do t'i mbajë dyert të hapura për bashkëdhëtarët që janë të interesuar të njoftohen me punën e këtij institucioni. Sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare, KDI kërkon nga të gjithë deputetët që t'i votojnë 4 marrëveshje ndërkombëtare të cilat nuk u arritën të miratohen në seancat e kaluara
në munges të korumit, ani pse në sall të pranishëm ishin 93 deputet. KDI konsideron se një qasje bashkëpunuese mes shumicës parlamentare dhe opozitës e promovuar dhe kultivuar nga shumica duhet të mbizotroj në angazhimin e përbashkët për çështje që shkojnë përtej interesave partijake dhe kontribuojnë në rritjen e mirëqenjes së qytetarëve. Ministri i punëve të brendshme Xhelal Sfeçla ka deklaruar se ka gjetur një mori shkeljesh ligjore në dikasterin që e drejton. Duke raportuar për Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike ku shqyrtua raporti auditimit të MPB-s për vitin 2020, Sfeçla tha se disa prej shkeljeve i ka dërguar edhe në hetuesi. Shqetësime për të gjeturat e auditorit për pasqyrat financiare të Ministrisë së Punëve të Brendshme për vitin 2020 shfaqen edhe antarët e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike. Shuma e kompenzimit për stofin që nuk janë zjarë fiks, përfshirë edhe kontributin e pundënzve, ishte 107.856 euro. Për këtë blerë nuk është ofruar ndo një dëshmi që arsyeton shpenzimin e ndodhur për mbajtjen e orëve shtesë, punën në ndrimin e natës, apo punën gjatë festave. E gjetura tjetër është kompenzimi pagave pa vijushmëri në punë, Ishmap ka qenë obliguar të sistemoj 20 punëtor të komunitetit SEP, zyrtar të Larcehu në vitin 2020 nuk ishin paraqitur në vendin e punës, për derisa Ministria kishte bërë pagesë në pagat të tyre në vlerë 100.583 euro. Gjysmën e periudhës vitit kaluar ke qenë ministër në këtë resor, përkatësisht ushtrues detyrave ministër, përgjegjësitë në pos, a lini veten fajtuar për të gjitha para, dhe dyta nga ajo që ju referuam gjithë hapa që këni morë në zbatim të rekomandimeve, në fakt e po vetëm ato që i këni referu në hetusi, mirë shumë për gëzaj. Por, në gjitha tjera këta që dhe të mire në mosa, dhe të bëhet kjo, dhe të bëhet mund, shqie që 4 mujë nuk këni bëni veprim konkrete. Kjo qështja gradimeve në polici e ve ministrinë e ju i gjithmonë në pozitio të favorshme, sepse për shkak të këtyre gradimeve, do thësha ndoshta jo ligjore dhe jashtë rregullave, gjithmonë shpenzohet buxheti para kohës. Komisariati i lartë i OKP-s për të drejtat e njeriut Meselin në Gjenevë ka publikuar një raport për sistemin e përgjimit të bazuar në serverët dhe sistemin e ashtu quajtur Pegasus. Ky raport ngresh shqetësime serioze për keqpërdorimin e teknologjisë në kuris të shkeljes të drejtave të njeriut. Për këtë temë do të flasim me gazetarin tonë në Gjenevë, Bexhet Begu. Përshëndetje Bexhet, besoj që po dëgjohemi. Përshëndetje, po unë dëgjoj mirë. Cilat janë konkluzionet përfundimtare të raportit komisariatit të lartë të OKB-s për këtë çështje, Bexhet? Komisariati i lartë për të drejtat e njeriut nga të dhënat që kanë mbledhur anë këtë debatës, vlerëson se ka një shkelje masive të privatësisë, por edhe të drejtave të njeriut nga sistem për teknologjia apo përdorimi i sistemit të quajtur Pegasus. Për të kësaj shqetësimi më i madh vjen nga qeveritë autoritare të cilat kanë zuar këtë sistem, duke përgjuar gazetarët, mbrojtjet të drejtave të njeriut, por edhe organizatat të ndryshme jo qeveritare të cilat kanë filluar të persekutohen masivisht si pasoj e vëzhgimit të tyre në përteksin e sigurisë publike. Komisionari i lartë, apo përfaqësues i lartë i OKB-s për të drejtat e njeriut në raportin e vetë, i vënë thirrje shteteve që të mos arsyetohen në përteksin të rrejshme për të shkelur të drejtat e njeriut, dhe për të përndjekur gazetarët dhe kundërshtarët e tyre politik, pasi që kjo po tregon një nga përvojat më të dëmshme të fiksimit të qytetarëve të cilët apo grupeve të cilët kanë ndikim në jetën publike të këtyre shteteve. Ky komision po ashtu ka bërë të ditur se qeveritë, edhe pse thirren në pretekstin e sigurisë publike, në raste të veçanta ato duhet të jenë shumë transparente dhe vëzhgimet apo përgjimet e personaliteteve të ndryshme duhet të bëhen ngusht me veprimet për të cilat thirrën publikisht qeveritë, të cilave ju referohen ata pra qeveritë e shteteve autoritare. A nxjerr dikë përgjegjës ky raport për këto përgjime të paligjshme? A flitet në këtë raport për këtë çështje? Po, raporti që Komisariatit të lartë për të drejtave të njeriut të Organizatës së Kombeve të Bashkuara ka bërë përgjegjës drejt për drejt kompaninë
e prodhim të serverve, e cila në mënyrë jo transparente ka arshitur teknologjin dhe nuk e kam bikëqyrur atë teknologji për të mos u kesh përdorur nga qeverit, kryesisht qeverit autoritare, të cilat kanë kesh përdorur masivisht sistemin Pegasus, për mes të cilit janë përgjuar më shumë se 50.000 qytetarë që janë identifikuar si interes i qeverive të cilat kanë sisteme autoritare në shtetet e tyre. Po ashtu raporti i OKB-s ju bën thirrje organizatës së Kombeve të Bashkuara përgjithsisht nivelit politik asamblesë të përgjithshme Këshillit të Sigurimit, por edhe niveleve të tjera globale që të rrisin mbikëqyrjes ndaj shitjeve të avancuara të teknologjisë, të cilat nuk duhet të kesh përdorur dhe të shfrytëzohen si mas për të friksuar grupet e interesit të cilët kanë ndikim në zhvillimin e demokracive apo në jetën publike të shteteve të ndryshme, pasi që kjo po bëhet se një formë moderne e presionit ndërkombëtar apo qeverive të ndryshme për të shtypur disidentët politikë, ndështarët të ndryshëm, grupit të rrjeteve të njerëzit, por edhe gazetarët. Kam edhe një pyetje të fundit, Bexhet, besoj që po më dëgjon në këtë, si pasojë këtyre përgjimeve, a ka raste konkrete të përsekutimit të gazetarëve, por edhe personave, aktivistave tjerë të pavarur? Raporti ka përmendur dy apo tri raste të cilat merren si shembull i keshpërdorimit të teknologjisë nga shtetet që uheqen nga qeveria autoritare, siç ka qenë rasti i Bielorusisë, gazetari Roman Pratasevich, si pasojë përgjimeve që ka aplikuar qeveria bieloruse, është arrestuar duke devijuar një aeroplan udhëtarësh dhe duke ushtruar dhunë sistematike ndaj atij dhe grupeve të tjera të cilat qeveria bieloruse i ka konsideruar si organizator të protestave apo kundërshtar të politikë të qeverisë bieloruse, ndërkësi niveli tjetër shqetësues është duke aplikuar tash për tash në Myanmar, ku organizatat e të drejtave të njerëzit janë bërë cak i sulmeve të qeverisë ushtarake, e cila rrëzoi në një fushë ushtarak fitusit e zgjedhjeve në atë shtet, dhe përveç persekutimit të mbrojtjes të drejtave të njerëzit dhe gazetarëve, kjo qeveri tash për tash ka vënë në sak edhe shumë familje të cilat kanë pasur lidhje të drejtë për drejta apo kanë bashkëpunuar me këto grupe të cilat qeveria i vlerëson si grupe të rrezikshme për nivelin politik në këto shtete. Bexhet, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Nderuar shikues, ne me këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Gjeneva e përfundojmë edhe këtë edicion informativ të magazinës informative Imazhi Ditës. Do të jemi sërish nesër duke filluar nga ora 17, me ju do të jetë kolegja ime Gentiana Begolli. Pustina, ju qëndroni me RTK. Mirupafshim.